Të ndëruar shikues, mirë mbrëma, fillojmë edicionin qendror të lajmeve në radio televizionin e Kosovës, ndër të tjera sonte mund të ndiqni. Edhe 11 persona kanë vdekur, 873 raste pozitive u shënuan në 24 orët e fundit, personeli ynë mjekësor u vaksinua dhe sot në Kukës. Ju dha lamtëmire a fundit artistit e humorit Rasim Taçi Cima, i cili mbajti gjallë frymën e humorit në kohën e okupimit serb. Nëna Perdonie nga Gjakova, ikone qendresës vuajtjes, kujton bie të saj që i shkuan për atë dhe 22 vjet më përpara. Nesër, Suedia do të jetë kundërshtari i parë i kombëtarës e Kosovës për ciklin kualifikues në kampionatin botëror Katar 2022. Do të anisim këtë edicion me një lajmë të rëndësishëm. Në një lartësi mbi 1000 metra, do të nisë së shpejti të ndërtohet baza më e madhe ushtrisë së Kosovës. Në kodrën e Cërnushës pritet të jetë baza e FSK-s, një pikë lartë strategjike ushtrisë sonë. Ky vendim është mirëpritur nga banorët e fshatrave përreth, derisa kuvendi komunali Mitrovicës e ka vlerësuar si një prej vendimeve më të rëndësishme që i ka marrë ndonjëherë. Sa i përket emërtimit, është propozuar kjo bazë ushtrisë së Kosovës ta mbajë emrin e patriotit të madh shqiptar Isa Boletini. Kështu duket Mitrovica dhe veriu i Republikës nga kodra e Cërnushës. Si në pëllëm të dorës, duket edhe qyteti ushtrisë nga këtu ku do të ndërtohet baza e forcës së sigurisë së Kosovës. Në një hapësirë prej 200 hektarësh këtu në kodër të Cërnushës në Mitrovicë pritet të ndërtohet njëra prej bazave më të mëdha ushtarake të FSK-s. Kjo pas një vendimi të kuvendit komunal për dhënien në shfryzim të kësaj hapësire për ndërtimin e bazës së ushtrisë së Republikës në një të ardhme të afërt. Edhe tani kohë pas kohë këtë hapësirë të poligonit të shenjtarisë, organet kryesore të sigurisë në vend e përdorin për trajnimin e stafit të tyre. Lajmin për hapjen e kësaj baze ushtarake, banorët e fshatrave Cërnush, Zasele, Kqiq e shohin si vendim të qelluar. Vinë policia e Kosovës, po domethënë ushtrojnë çdo ditë, FSK-ja dalin her pas her kur kanë trajnime, përdoru leksi, po domethënë për gjujtje, për shejtari, këfore, po domethënë krejt këtu përdoru. Aja për pikë strategjike, aja veç është për me e mirë tash, s'po di ku me të thonë, shamëllë, shala dhe zoti veç. Por se Sadiku si njerë ndërpërfaqësuesit e fshatit Kqiq thotë se ndërtimi bazës ushtarake mund të paraqes një problem të vogël sa i përket bujqësisë së blegturisë. Se këtu është fshati shembull që i vogël dikun që i ka për rreth 150 copa lëp. Edhe këtë fush e kam përdorë dhe më honë pej në fillim të marsit deri ka 10 ori për kullosa. Si do qoftë nën kryetari Mitrovicës Faruk Mujka, thotë se ky është vendimi më i mirë që është marrë ndonjëherë si asamble komunale. Është një pikë tepër strategjike, jo vetëm për Mitrovicën, po për gjithë Republikën e Kosovës dhe me siguri që neve na bën nder që aty të ndërtohet baza më e madhe ushtarake në Republikën e Kosovës. Duke uruar për vendimin, i menjëhershëm ka qenë reagimi kryetarit të Gjilanit Lutfi Aziri. A i ka propozuar që regjimenti i parë i forcave toksore në Gjilan të zhvendoset në kodrën e Cërnushës në lartësi mbi 1000 metra, ku do të ndërtohet edhe baza më e madhe ushtrisë së Kosovës, në mënyrë që të lirohet hapësira premtuar për kampusin universitar. Jam bërë 22 vjet nga rrëmbimi e vrasja të bashkëshortit dhe 4 djemve të Perdonie Qerkezit gruas që tashë 22 vjet jetone vetme në kërkim të eshtrave të familjarve të saj. Ajo në përvjetorin e 22-të ka bërë thirrje që institucionet të punojnë e t'ia kthejnë eshtrat e familjarve të tyre. Ishte 27 marsi i vitit 1999 kur Perdonie Qerkezi për herë të fundit pa bashkëshortin Halimin dhe 4 djemët e saj, Artanin, Armendin, Ardianin e Edmondin atë botë 14 vjeçar, të cilët u rëmbyen më pas u vran nga forcat serbe. Tashë 22 vjetë, nëna e hekurt nga Gjakova hape mbyllë syte vetë me brenda 4 muresh në shtëpinë e saj muze. Si sot e shtun, 22 vjetë më herët, ishte dita më e kopsh me jetës e saj.
edhe sa di 27 mase pi bedita ashtu natë e madhe si pa 22 vjetë. Kështu që e në i dhimëtën si a ditë si së njëtë e këmë dhimëtën. E kështu që 27 mase e ditë u konë ditë e zezë, në u gëzumë që bombardimet e natës për vinë, po për familjen teme dhe shumë shqiptarët të Kosovës, ishë konë ditë e zezë, për që ka pështu popli, ma shumë se që kanë vra, kanë myte, kanë. Po zburit e 4 djemve të saj, aty kishte edhe burat të tjerë që ishin strehuar e të cilët u vranë po të njëjtën ditë. Dhe më thonë, Halimi, si Skënderi, Mërtezan, Djani Skënderi, e kanë marë mas pa i kanë marë. Janë dalë, i kanë nuk mas ka tjerë këtë, edhe kanë marë djetë me eme. Si e kanë njësë arta në Armend, Ardian, Edmondi ju. E fatë të shpendi, shpitim, unë e patë Edmondi shtërat, i në konda letra, i në vand ka uqit, e qëva për gjumit, dhe shumë mundi si policia. Edhe 22 vjetë pas, në ngushlimin e vetëm e gjenë në fotografi dhe aromën e robave të tyre, që i ruan për t'i ndjerë gjithmonë pranë. Nëse cilën dhomë të shtëpis, mund të ndjehet e preket dhimbja, aty ku nën Ferdonia ruan ende djepin e rritës së djemve të saj, e që serbët ja kputën ëndrën për t'u bërë gjyshe për t'i përkundur, nipat e mbesat. Ende ruan edhe dhuratën e 8 marsit që mbeti dhurata e fundit, e letrat për plot dashuri që 4 djemt ja shkruan si fëmi. Dhimbja për të shkon e rritet kur ende as pas 22 vjetësh nuk ka rritur të gjej eshtrat e bashkëshortit e 2 djemve të tjerë të saj, derisa eshtrat e Artanit e Edmondit pushtojnë në vendlindje që nga viti 2005. Sikur se nën Ferdonia, janë qindra nëna që presin t'ju kthehen eshtrat e bijve të tyre të zhdukur gjatë luftës. 22 vjetë me parë forcat serbe sulmuan dhe shtëpine Agron Ramës, ku pas rezistencës disa orëshe, ushtria e policia serbe i vrau 10 antarë të kësaj familje, në mesin e tyre dhe fëmi. Edhe sot u kujtuan të rënët të kësaj familje për liri, derisa krimet e pandëshkuara të regjimit serb ka anë kënd Kosovës. Obiliqi ka përkujtuar 10 dëshmorët antarë të familjes Rama në mesin e tyre edhe fëmi të vrarë para 22 vjetësh nga forcat serbe. Kryetari komunës Gjafer Gashi tha se kontributi kësaj familjeje në luftën për liri mbetet shembull për të gjithë. E di që familje bashkë luftetar, bashkë veprimtar të familjes Rama sot e kanë një ditë më të vështirë, sepse kujtohen dhëmbjet, po kujtohen edhe krenaria e bashkëluftetarëve tonë. Ndërsa deputeti i vetëvendosjes Mefail Bajqinovci theksoi se sakrifica e familjes Rama do të jetë udhërrëfyes për deputetët e kuvendit të Kosovës, siç tha ai, për ta bërë shtetin e Kosovës më të fortë. Lufta e tyre, sakrifica dhe vepra e familjes Rama dhe shumë dëshmorë të tjerë të ushtrisë shqiptare të Kosovës do të jenë udhërrëfyes për neve. Kryetari i shoqatës e familjeve të dëshmorëve në Obiliq Esad Kresniqi rikujtoi me krenari sakrificën e kësaj familjeje dhe të shumë familjeve të tjera të cilat e sollën lirinë. Djemë tonë, dryshunë, drejtësisht të djeshmen, shemben për gjithmonë pushtetin e egër së Boslavë dhe në themelet e lirisë po ndërtojmë shtetin e ri demokratik. Familjari i dëshmorëve Arben Rama ka rrëfyer për luftën që kanë bërë këta 10 të rënë 22 vjetë më parë me forcat e armatosura serbe. Edhe kur kanë fillu me ikë ata prej autoblindave dhe me gulinova me armatim dhe atron, kanë fillu me i gjutë civil, thmin, gron, udhës, edhe kur kanë fillu e pej shpia me bo rezistencë, ata mojën përqendru prej shpia forcat serbe. Edhe bashkëluftëtari Agron Gjemajli tha se familja Rama rezistoi heroikisht duke mos e lëshuar shtëpin as në kohët më të vështira. Me 27 mars të vitit 1999, forcat serbe sulmuan shtëpinë Agron Ramës, ku pas rezistencës disa orëshe, ushtria e policia serbe i vran 10 antarë të familjes Rama në mesin e tyre edhe fëmijë. Sot i është dhënë lamtumira e fundit artistit të humorit shqiptar, Rasim Thaçi Cima, i cili gjatë kohës së okupimit serbe mbajti gjallë frymën e humorit në Kosovë. Cima mbahet mend për rolet të shumta para dhe pas luftës, derisa jeta e vepra e tij do të kujtohet për tej gjeneratave. Edhe këtë artist me vete mori COVID-19,
virus ky i cili ka marrë deri tash jetën e mira personave në Kosovë. Dyert i kishte hapur sot teatri, jo për të shënuar ditën ndërkombëtare, por për të bërë homazhe për artistin e humorit Rasim Thaçi Cima, të cilin dje pas dite i mori jetën COVID-19. Cima nga shumë kush, sot e dje u quhet Çaplini i Kosovës, e cili në vitet e 80-ta e të 90-tat i kishte mbajtur gjallë humorin në Kosovën e kupuar, bashkë me dy ikonat e tjera, Lecin e Qumilin. Ai nuk ka vdek, asaj as Leci. Ata do të jetojnë në zemrat e popullit, se bënë shumë për popull, kohën më të vështirën, një popull të vujtën, e bënë me qesh. E sot, kur në moshën 71 vjeçare ju dha lamtëmira e fundit, ata që e nderuan, kujtuan kohën kur ishin rritur me humorin e tij. Ka bërë një humor që ka qenë shumë i veçantë dhe ka qenë, le të themi, na ka shoqëruar dhe na ka dhënë buzëqeshjen edhe në kohën e zymtisë të okupimit. Edhe kryeministri Kurti, teksa shkroi disa fjali në librin e Zis, kujtoj se si Cima, gëzimin dhe humorin e ti e shtonte kudo. Si fëmi, jemi rritur me Cimën dhe vetëm kur u rritëm e nuk ishim më fëmi, e morëm vesh se quhej Rasim Thaçi. Gëzimin dhe humorin e ti e shtonte kudo e tërkohën duke ndarë me të tjerët, ndërka që neve tani, na duhet që ta zvoglojmë dhëmbjen. Edhe lideri PDK-s Enver Hoxhaj theksoi kohën kur Cima po e mbante gjallë popullin e humorit. Pushoi qetë Charlie Chaplin i Kosovës, i lehtë të qoftë dheu, ka shkruar Hoxhaj. Edhe kryetari i LDK-s Lumer Abdigjiku, teksa bëri umazh, tha se Cima dha buzëqeshje në kohë më të vështira. Ka qenë njëri që na ka dhënë buzëqeshje në kohët më të vështira, ky vit i pandemisë ka marrë shumë artistë nga ne, prandaj ndajmë dhimbjen për një largim të një aktori kaq të madh të skenës tonë. Pas ju dha lamtëmira e fundit, vajza e tij Adelina tha se ju ja mirë njohës gjithë atyre që ndihmuan babain e saj deri në frymën e fundit. Jam shumë e lumtur që kam pas një babë si babi. Edhe sa të jam gjallë ka mundu, edhe pse ai fizikisht nuk është më, ai gjithmonë është në zemrat tona. Homazhe kanë bërë edhe personalitetet e tjera nga jeta politike, kulturore dhe sportive, si dhe qytetar e familjar të artistit të humorit. Edhe pse Parlamenti Evropian dhe Komisioni Evropian votuan disa herë pro liberalizimit të vizave për kosovaret, një gjë të tillë ka mbetur peng i Këshillit të Ministrave. Njohësit e integrimeve evropiane në vend mendojnë se Kosova duhet të punoj fort me shtetet veç e veç, si dhe të bisedoj me Bashkimin Evropian para se të negocioj me Serbin. 472 eurodeputet votuan të enjtën pro liberalizimit të vizave për kosovarët. Megjithat, edhe pas vjetra deklarimeve që Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizim, Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian nuk e votoi asnjëherë këtë proces. E shpresa që liberalizimi do të ndodhë këtë vit i ka të pakta njohësi integrimeve evropiane Besnik Vasolli, që thot se një gjë të tillë e bën edhe më të pamundur COVID-19, si dhe puna e pamjaftueshme në luftimin e korrupsionit. Ne do duhej të kuptonim këto kritere si kritere tona për mirën e vendit tonë. Pra, luftimi i krimit të organizuar korrupsionit nuk do duhej të bëj për të arritur liberalizimin e vizave ose për të plotësuar një kriter për Komisionin Evropian, po për të përmirësuar jetën tonë. Për këtë, qeveria duhet që, si pas ti, të punoj fort me shtetet antare veç e veç. Qeveria e re, mendoj se do duhet të vendose një kontakt shumë të mirë dhe në hapat e parë, në tash qyshme në fillim, me ato shtete, ti kupton të shumë mirë ankesat ose shqecimet e tyre që i kanë, dhe të përpilon të një plan të veprimit për masat që do i merë. Ndryshe nga Vasolli, mendon analisti Dritro Arifi, i cili thot se drita e gjelbër për liberalizim të vizave mund të jepet shumë shpejt. A mund të hisim vizat këtë vit? Jo këtë vit, për një muaj mund të ndodhë kjo punë, sepse tash po e vrejmë që e vendim politik, nuk ka lidhje më me çështje teknike.
dhe kjo mund të ndodhë shumë shpejt. Këtë mbarët nga vullneti politik i vendeve antare apo këshillit të ministrave. Si pas ti, ekzekutivi kosovar duhet të negocioj me bashkimin evropian para negociatave me Serbin. Një dialog edhe me BE-n, jo me Serbin njerë, pa me BE-n, pra ashtu edhe kurti do të fitojnë pa ko, sa ato për ka dëshirë, kështu që në të kërkom BE-s që si para kosht të hiqen vizat. Arifi e vlerëson që sharak faktin që vende shumë të kriminalizuara si Meksika, Venezuela e Gjeorgjia udhëtojnë pa viza, përderisa kosovarët mbesin vendi i vetëm në Ballkan, që nuk udhëton lirshëm në vendet e BE-s. Suedia do të jetë kundërshtari i parë i kombëtarës së Kosovës për ciklin kualifikues në kampionatin botëror Katari 2022. Pavarësisht disa mungesave të rëndësishme si Balon Berisha, Amir Rahmani e Ibrahim Dresevic, trajneri i Kosovës Bernard Shaland është shprehur optimist për ndeshjen e nesërme. Përderisa Suedia vjen pas fitores nga Gjeorgjia, Kosova të mërkurën kam poshtur në mitësore Lituanin me rezultat 4-0. Me njëherë pas ndeshjes me Suedin, Kosovë dhe tënë drejtë Spanjës për takimin radhës. Ndeshjen e nesër me Kosovë-Suedi dhe atë Spanjë-Kosovë i transmiton ekskluzivisht radio-televizioni i Kosovës. Po vazhdon numri i lartë i të vdekurve dhe rasteve të reja me COVID. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit kanë vdekur 11 persona. Si pasoj infektimit me COVID-19. Si pas institutit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare dhe laboratoret privat janë testuar gjithsejt 4371 mostra të marra nga SSKK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në terren, prej të cilve rezultojnë 873 raste pozitive, ndërkaq janë shënuar 524 pacient, janë shëruar në falni. Aktualisht në vendin ton, numri rasteve aktive është 13.424 pacient. E sot në mëngjes në qytetin e Kukësit ka nisur vaksinimi 208 mjekëve dhe infermierve nga Kosova. Kryetari i Federatës së Sindikatës së Shëndetësisë së Kosovës, Blerim Syla, deklaroi se me këtë kontingent përmbyllin vaksinimin e 500 mjekëve dhe punonjësve shëndetësorë të Kosovës, ndërsa ka falendëruar qeverinë dhe punonjësit shëndetësorë të Kukësit për organizimin dhe zhvillimin normal të procesit e vaksinimit që si pas ti ka vijuar normalisht. Ndërkohë, 250 mjekët që u vaksinuan të shtunën e kaluar janë mirë me shëndet dhe se nuk kanë pasur ndonjë problem të theksuar për pos reaksioneve normale. Pacientët në Drenas po ankohen se shpesh po detyrohen t'i blejnë vet barnat dhe materialet esenciale për trajtim. Drejtori i Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare, Dr. Hafir Shala, në Drenas tha se ndër arsyet është mungesa buxhetit dhe rritja e kërkesave të pacientëve në këtë kohë pandemie. Mëngjesi sotëm Fatos Kastratin e gjeti në kërkim të disa ilaçeve në një nga barnatoret private në Drenas. Kjo nga se në shtëpinë e shëndetit Dr. Hafir Shala në këtë komunë mungojnë disa prej materialeve bazë për trajtim të pacienteve. Gjo elementore për shambull dhe themurë edhe matë bugrën e ato të tjirat edhe nuk kanë sepse nuk ka. Unështë vetëm një plus këtu krejt asë të një element këtu nuk unështë, krejt minus ja ka bomë. Edhe qytetarët e tjerë ankohen se kjo po dëmton financiarisht. 20-30 ilaçe t'i bën veçesin. Gjitha bonat personalisht janë krejt munges. Plus asoj flastera, pa mo, kato, krejt që ka shkojnë që duhet me regullu njerin. Kurse Ismet Bogiqi, drejtori qendrës kryesore të mjekësisë familjare, në Drenas tha se ndër arsyet është mungesa buxhetit dhe rritja kërkesave të pacienteve në këtë kohë pandemie. Kjo është një kohë e shkurë që jena mbetë, pa ma fjalë, esencial për trajtimin e rasteve. Mirë po, tash, kur të logaritëm, kjo është edhe për shkak procedura, ne kena zotu mjetet, dhe më thoi kena më kërkesat për më shkon të ndërim, për me ble material shpenzus, se ministria nuk ka të mjaftu shpenzus.
Bogiqi njoftoi se tashmë janë siguruar disa nga materialet e nevojshme dhe se qytetarët shumë shpejt nuk do të paguajnë. Një vit pandemi me COVID-19 dhe ndikimet e kësaj se mundje ende të panjohur nuk preken vetëm shëndetin e qytetarëve. Ekonominë e vendit e tkurri në rreth 7%. U shuan dhjetra mijëra vende pune dhe u shuan shumë biznese. Me gjithë këtë, ndime e shtetit po vlerësohet e pakët dhe jo e duhur. Qeveria e Kosovës vitin e kaluar kishte miratuar ligjin për rimkëmbjen ekonomike, i cili parashete një fond për 222 milion euro për të ndihmuar ekonominë e Kosovës, por vetëm 22 milion euro deri më tani i ka shpërndar Ministria Financave, e ku për sektorin privat janë shpërndar vetëm 9 milion euro, i thanë zyrtar të kësaj Ministrie RTK-s. Afaristi Ridvan Islamaj nga Prizreni thotë se nuk ka fituar ndihmë financiare nga qeveria e Kosovës që nga fillimi i zbatimit të programit për rimkëmbje ekonomike të krijuar për shkak të pandemisë COVID-19. Ai thotë se vonesa në shpërndarjen e mjeteve të premtuara nga qeveria e Kosovës po ndikon në afarizmin e tij. Qeveria nuk na ka ndihmuar përveç se 170 euro punëtorëve dhe 290 që ja kanë lëshuar kompanive. Me vështërsi po mundohemi me menaxhu. Mirë, po kjo vështërsi kemi. E Bashkim Osmani, kryetari i klubit të prodhuesve të Kosovës, thotë se nuk janë në dieni se dikush nga anëtarët e klubit të prodhuesve janë ndihmuar nga ky fond, derisa theksan se kompanitë në Kosovë janë në gjendje të rëndë për shkak të pandemisë. Ne nuk kemi informata të kolektant që kanë marrë ndihmë të tillë si paketire me këmbës ekonomike. Sigurisht problemet janë në mungesë të informatave në ndrimit tash i qeverisë kurti, edhe ne po presim shumë nga qeveria kurti që me një herë të filloj të bëj implementimin e kësaj paketi, sepse është shumë e rëndësishme dhe çfarë do që ndihmohet nga qeveria e Kosovës, gjithësisht nga institucionet tona relevante, është tepër më rëndësishme për gjitha bizneset e gjitha niveleve. Edhe eksperti ekonomist Safet Gojaliu thotë se me këtë neglizhencë të institucioneve, Kosova po shkon drejt pandemisë ekonomike. Dua të besoj që kabineti i ri qeveritar do ta ketë një plan emergjent për sanimin e pasojë nga COVID-19. Kam ndro që më shumë kanë fituar nga kjo pako ata që kanë fituar në kohë pandemie, sesa që ata që janë dëmtuar nga koha e pandemisë dhe nga vetë pandemia në aspektin ekonomik. Në pritje të marrjes së mjeteve financiare nga qeveria e Kosovës, janë sektori i gastronomisë, kompanitë prodhuese, ndërmarrësitë dhe punëtorët të cilët kanë humbur vendet e tyre të punës për shkak të pandemisë. Drejtori i inspeksionit në komunën e Prishtinës Adonis Tahiri thotë se subjektet politike të cilat janë dënuar gjatë fushatës zgjedhore për mos respektim të masave parandaluese të COVID-19 po tregohen hipokrite duke mos paguar gjobat e shqiptuara ndaj tyre. Tutja i tha se që shumë prej tyre të dhe punëve të planifikuara gjatë vitit e kaluar kanë mbetur mbrapa si pasojë e pandemisë. Sa i përket buxhetit, drejtoria e inspeksionit nuk shpenzon. Pra nuk ka linjë të caktuar buxhetore për shpenzime, mirë po ne inkasojmë të hyra për shkak të gjobave që i shqiptojmë çdo ditë. Dhe deri tash inkasimi është në nivel të duhur, nuk kemi probleme në inkasim të gjobës, përjashto disa subjekte politike të cilat janë gjobitur gjatë kësaj fushate të fundit dhe të cilat përveç se janë treguar hipokrite në fushatë, po tregohen njësoj edhe më tutje duke mos i paguar gjobat, mirë po se cila prej atyre gjobave, si që kemi thënë, është proceduar tek përmbaruesi dhe do të inkasohet në formë tjetër. Shkojmë për pak qaste në Luginë, atje nesër mbi 4.000 qytetarë do të mund të votojnë qysh prej mëngjesit në zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale që do të mbahen në Prishtinë. 21.847 qytetarë me të drejtë vote nesër që në orën 7 deri në orën 20 do të mund të shfrytëzojnë të drejtën e tyre qytetare për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre të preferuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale që po mbahen në Prishtinë. Që në orët e para të ditës së premte ka nisë heshtja parazgjedhore, ndërsa atë po e respektojnë përfaqësuesit e 7 listave zgjedhore, tashmë të certifikuara nga Komisioni Komunal Zgjedhor. Heshtja ka filluar të premten ora 00:00. Edhe ka pas ankesa nga disa subjekte politike. Gjykata e administrative në Beograd ka kthyer përgjigje ku ja ka refuzuar të gjitha ankesat,
Komisioni ka vazhduar me punët e veta, vetë votimet janë shtyp, komplet materiali është përgatitur, i është dorëzuar të kryetarëve të vendvotimeve, secili deri para një gjysore, i kanë marrë secili ato, ata janë kujdesen tash për ato materialin, deri nesër kur të hapet në orën 7 vendvotimet në përgjithësi, duke e llogaritur me orën re gjithmonë, se ka ndryshim të orës. Qytetarët me të drejtë vote do të mund të votojnë në 38 vendvotime, ndërkohë në garë janë 4 parti politike shqiptare, PVD, PDSH, UDSH dhe APN, dy grupime qytetare, LR dhe ADSH, si dhe një koalicion i partive serbe. Zgjedhjet e nesërme janë të tretat me radhë që nga viti 2016, për shkak të mos arritjes së formimit të një shumice stabile në kuvendin 38 antarësh të Preshevës. Këto zgjedhje përcaktojnë një mandat 4-vjeçar. Ndërkohë që zgjedhjet përmbahen në kohë pandemie, përfaqësuesit e Komisionit Komunal Zgjedhor kanë kërkuar nga qytetarët që të kenë kujdes masat për mbrojtje nga virusi korona. Manifestimi një javor, plakadani i Karadakut si vjet është përmbyllur në viti duke kujtuar jetën dhe veprën e Niazi Azemit i njohur si komandant Mjekra. Vitia është shëndruar prej vitesh në priatare e shënimit të aktiviteteve kulturore. Një prej tyre është edhe flakadani i Karadakut, i cili shënohet tash 19 vjetë, ndërsa këtë vit u shënua 20 vjetori i fitimit të përjetësisë komandant Mjekrës Niazi Azemit. Dë gjyre janë shajta, janë dëshmurët dhe janë institucionet. Të port ka në rohë për institucionet për shtetë, ndërsa ne kemi obligim si institucionet të respektujmë të porën të respektujmë dëshmurët, por nëse respektujmë institucionet, i kemi respektu dhe dëshmurët. Këtë vetë, në krahësim e vite tjera, ka qenë mandryshe dhe pas parasyshe dhe gjendjen me pandemi që e kemi. Këtë vetë kemi shku me disa aktivitete virtuale dhe me reduktime të aktivitetet tjera. Manifestimi i CVM për komandant Mjekrën u shënua nën masa të kujdesit të shtuar të shëndetit publik, kurse pjesa dërmuese e aktiviteteve ishin virtuale. Ata dhan gjakun për ne, na do të bëjmë çmos për ta, po edhe gjenerata të tashme, që kur mos të harrohen. Prandaj më në këto festivale që mos të harrojmë ata të cilët dhan jetën për liri. E babai heroit falënderon të gjithë ata që nuk po e harrojnë veprën e të birit për liri. Se harrojmë familja, po edhe popullata edhe këtu. Vendas nuk e harrojnë, shokët e luftës i përshëndes, dhe ata nuk e harrojnë kur. Për çdo vjet na marrin pjesë të Lugina Preshevës, çdo vjet rrethina e kështu me radhë. Me këtë rast u tha se duke zhvilluar institucionet dhe shtetin e fort qohet në vend amaneti i tërë të rënve për liri. Të ndruar shikues, kaq për këtë edicion. Mirë mbetshi.